gera forță Antel IMD. Antel ishte dip, ti i ri, një mzak i ri, ku e merat forcë Antel IMD. A ndeshe një me një, ti me një ushtri, ku e gjenat forcë Antel IMD. A i përleshe zgjidhë, ti i lidhur në ndrymsh, ku e gjenat forcë Antel IMD. Jo, smahnite me Antel, që gjysë me përëndi. Pre nga, ti e forcë Antel IMD. Këtë vdekur, bashkë me të plagosurit kishim marrë edhe kufomat e shokve, që kishim vdekur gjatë ditës dhe kishim rënditur aty afër nesh. Ishte nata e fundit me të vdekurin, e me që natës nuk i dihej, ndoshta do të bashkoheshim atyre, fati të cilve ishte vendosur tashmë. Aty, në në qjelin e hapur, atë mbrëmje, bashkjetonin të gjallët, gjysmë të gjallët dhe të vdekurit. Ishte një paragraf i shkëputur nga libri Qark i kam mbyllur burgjesh i autorit Enver Dugolli,